Nderuar teleshikues të dashur vëllezër dhe motra, ma Krishtin ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm besimi krishter ortodoks. Në këtë emision dua të flasim për duhanin, i cili në gjuhën fetare, quhet temjani i djallit, dhe në gjuhën shkencore të mjekësisë është armiku i heshtur i shëndetit. Duhani është një bimë lashtë që sipas historisë njihet që nga fiset Maja, 2800 vjet para Krishtit, ata e kultivonin dhe e përdorin duanin. Zakonisht, përdorimin e duanit e sollën në Evropë detarët e Kristofor Kolombit në fillim të shekullit të 16. Ata morën këtë bimë të panjohur për evropianët nga indianët e Amerikës Latine, të cilët e thithin me kallama të gjatë tymin e gjetheve të djegura për përsisit dhe efektet saj kuruese dhe relaksuese. Joani Koti, ambasadori francez i Portugalis, gjatë shekullit 16, ishte i pari që mundsoi importimin dhe kultivimin e kësaj bime tymuese të mrekullueshme në Fonza në Evropë. Përndert e emrit të tij, Nikoti dhe përndert e ishit Tabakua, ku u gjen duani në fillim, pra nga evropianët, ai e quajti në fjalorin franco-latin këtë lloj bime me emrin shkencor Nicotina Tabacua. Këtë tym, si shumë i rrallë dhe i shtrenjtë për atë kohë, Joan Nikoti ja solli si dhuratë Ekaterinës së Mediçve, nga familja shuar e Firencës gjatë periudhës së rilindjes, që nga e kohë përdorimi i tij përbënte luksin e ligjvënësve dhe një shenjë dalluese midis rangjeve të oborit të saj, duke marrë dhe emrin tymi mbretëror. Por duani u bë i përdorshëm për njerëzit e zakonshëm rreth viteve 1800. Në fillim e pinin atë me çibuk, pastaj filluan ta pinin me të dredhur, pra të mbështjellë me letër, pastaj të shitur me paketa, ashtu siç është edhe sot. Kështu bima e duanit, Nicotina Tabacua, hyrën në jetën e mbanjërzimit dhe është bërë shumë e rëndësishme pavarësisht efekteve anësore dhe shkatrimtare që ka kur tymoset nga pirsi, por dhe nga të tjerë që janë rreth. Sot si pas statistikave, ka rreth 2 miliard përdorues të rregullt të duanit, ku pjesa më e madhe janë adoleshent. Duani duhet dim se gjatë djegjes shliron 4.000 lëndë kimike, 64 për tyre janë toksike që nga nikotina, monoksidi i karbonit dhe deri të katrane, substancat që përbëjnë benzopireni, kobalti radioaktive tjera që janë shkaktare të kancerit të mushkrive, dëmtimeve të aparatit kardiovaskular, aparatit tretës e shumë organeve të trupit dhe sjell një vdekje të parakoshme. Kryesisht mosha kur shfaqen simptomat e kancerit të mushkrive për shkak të duanit është mosha rreth 50-60 vjeç. Sipas të dhënave nga Organizata Botërore e Shëndetit, OBSH-ja pothuajse gjysma e duan pirësve vdesin. Duani është përgjegjës për të shoqëruar epidemi të kancerit të mushkrive, sidomos në gjysmën e dytë të shekullit të 20. Pira duanit e cila përbën një nga kërcenimet më të mëdha për shëndetin publik, sot është bërë një pandemi globale që u merë jetën çdo vit gati 8 milion njerëzve. Teksohet se 1.2 milion e atyre që humbin jetën për shkak të duanit janë ata që nuk e pinë duhanin, por janë të ekspozuar ndaj thidhjeve pasive të tymit në shtëpi ose në ambiente publike ku pirët duhanin nga duan pirësit. Dekshmëria është më e madhe tek meshkujt, por me shtimin e përdoruesve të duanit edhe nga femrat, është rritur edhe vdekshmëria tek femrat. Gratë përdoruese pësojnë 2.5 ose 3.5 herë më shumë kancer në moshkirë se sa gratë jo përdoruese të duanit, ose gratë e bashortëve të atyre burrave që pinë duan, pra janë të prirura për kancer të moshkirëve. OBSH-ja tërheq vëmendjen se jo vetëm të rriturit dëmtohen dhe vdesin nga duampirja aktive e ose pasive, por se çdo vit rreth 65.000 fëmijë në mbar botën humbin jetën nga shqetësimet në rrugën e frymarrjes si pasojë e prisë duanit nga të rriturit, nga prindrit e tyre, nga të afërmit e tyre në familje dhe në ambiente ku ata rriten. Duani është i rrezikshëm edhe për gratë shtatzan, sepse kur të linden foshnjën e tyre do të jenë sipas ekzaminive 200 gram më pak se sa foshnjët e tjera, të cilat të lindin nga gratë që nuk pinë duan. Nëse gjatë periudhës së shtatzanisë një grua konsumon duan, më njëherë dëmton edhe fëmijën. Gratë që janë shtatzane dhe tymosin do të lindin fëmijë me pesh të vogël thash dhe si peshq të tymosur, na thot Shën Pais Agjoriti.
Po ashtu Doan indikon në mundësin e lindjes duke vepruar të gjendra gjenetale të dy gjinive, tek potenciali genetik, funksionimin e organeve seksuale normale, si dhe në prodhimin e spermatozoidve. Pra, ai është një dëmtus i gjithë këti aparati i marrëdhënieve ose i seksualitetit tek njeriu. Me qëllim për ndërgjegjësimin e efekteve të dëmshme nga përdorimi i duanit dhe nga pirja pasive, si dhe për të nxitur individet në lënien e duanit, OBSH-ja më 31 maj të çdo viti kryen aktivitete të ndryshme në kuadrin e ditës botërore pa duhan. Sot vesi i duanpirjes është zëvendësuar me cigaret elektronike, ndoshta ju keni parë që këto janë bërë dhe sot si mund. Por edhe se propagandohet se kjo form e re tymosje është 95% më e pa dëshme, përsëri studimet kanë vënë re se problematikat që po shfaq kjo form e re tymosje është e madhe. Pavarësisht formës vesi mbetet, po ashtu edhe dëmet psikologjike në varësi fizike me sëmundje të reja që po shfaqen tek ta duanpirës me cigare elektronike, por që ka edhe pasoja patjetër edhe ekonomike. Tomas Beutler, bashkëpunëtor shkencor në bashkësinë punuese në parandalimin e duanit, në Zvicër thot, cigaret elektronike janë më pak të dëshme se cigaret e zakonshme, por kjo nuk do thot se cigaret elektronike nuk janë të rrezikshme apo jo të dëshme. Në kohën e tanishme, rezultatet e konsumimit të cigaret elektronike ende nuk mund të vlerësohen. Prandaj, ne ju sugjerojmë konsumuesve ose konsumueseve që t'i shmangin konsumimit të cigareve elektronike. Prandaj, të dashur më Krishtin, mos u gënjeni se do të zëvendësoni duanin e zakonshëm me cigaret elektronike dhe kështu keni hequr rrezikun për shëndetin tuaj. Rreziku mbetet aktual sepse po flasim për kimikate që ne i thithim dhe i marrim në trupat tanë. Si ata që e pinë drejt për drejt duanin, por dhe ata që janë prezent afër tyre. Duanpirësit dhe pse janë të informuar sot se pirja duanit dëmton shëndetin, si bronke dhe mushkrit, zëmrën dhe enë të gjakut, duhet shkaktuar infarkt, pikëse të gjakut, laringit, trakein, syt, dëmton dhëmbët po ashtu dhe shkakton impotencë ose dhimbje koke, por edhe pse duani tregon një varësi të individit dhe një karakter të dobët përpara shoqërisë, përsëri duanpirësit nuk e lënë ose e kanë vështirë ta lënë, sepse pirja e duanit nuk është vetëm një problem somatik, trupor, por është më tepër një problem psikologjik dhe këtë ne do ta trajtojmë më poshtë. Edhe pse disave do t'ju duket e tepërt, duani është një varësi, është një ves që frymëzohet nga djalli, armiku i padukshëm i njeriu. Djalli do të shkatërrojë njeriu si shpirtërisht ashtu edhe trupërisht. Mënyra më e mirë e tij është varësia që krijon njeriu nga kënaqësitë e çastit, pavarësisht pasojave që ka ajo kënaqësi, ashtu si bëri dhe me dy njerëzit e parë të cilët të tunduar nga gjarpër, do të thonë djalli, e shijuan frutin e ndaluar pa menduar për pasojat që do të kishin, pra që do të vdisin, sepse fruti ishte të nduar për ishte i lakmushëm për të ngrënë, pra për shijen ishte i lakmushëm për të bërë dikë të ditur, dhe ishte i lakmushëm për të parë. Pra, kjo kënaqësi, kënaqësi e krenarisë së mendjes, e dëshirave mishore dhe egoizmit dhe e lakmisë së syrit, domethënë, bëri që njeriu i parë, Adami dhe Eva, që mos të mendojnë pasojat që do vinë mbas tyre kënaqësive, kështu që ëngrën frutin e ndaluar. E njëjta gjë do me të gjitha pasionet dhe veset, në një ndërto, si thash, është duanpirja, pra djalli i vesh të gjitha mëkatet, i vesh me një lloj një zbukurimi ose me një lloj ëmbëlsie, pra si mund ta shprehim, të jep një bombë të paketuar në një pako, si them, ëmbëlsirash, ose të jep një helm të futur brenda një likeri, dhe ti shikon vetëm formën ose shijen, po nuk di se çfarë përmbajtje ka. Dhe kështu dëmtohesh. Pra, kjo ndodh edhe me duanin. Duani të jep një lloj relaksimi, një lloj qetësie, sepse është një lloj droge, por ka pasoja më pas. Dhe pasojat janë jo vetëm fizike, po janë dhe shpirtërore, sepse kemi një lloj sklavërimi që bëhemi ndaj këtij pasioni. Dhe
si shtuat në letrën e apostull Petrus, në letrën e dytë, njeriu bëhet sklav i atij që është poshtë, pra bëhet sklav i djallit. Trupi i njeriu është tempulli i shpirtit dhe për besimtarin e krishterë është tempulli i Zotit, ashtu siç na thotë apostulli Pavli. A nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju, të cilën e keni nga Perëndia dhe se nuk i përkisni vetvetes, sepse u blet me një çmim, për lëvdoni Perëndin para në trupin tuaj dhe në frymën tuaj që i përkasim Perëndis. Kur një njeri aq më shumë një krishter është përdorues duani, ai këtë duan ia blaton djallit, i cili gëzohet për këtë ofertë që i bëhet liksisë së tij, prandaj edhe cigaria është temjani i djallit dhe këtë e ka thënë një shenjtor, shenjtori i madh i Koson, Shën Pais Agjoriti. Djalli me anë të tymnajës së duanit e shëndron trupin njerëzor që duhet të mbaj shpirtin dhe e tij dhe shpirtin e shenjtë, po ashtu gojën e krijuar që të lavdëroj Perëndin dhe hundën nga ku Zoti friu një frymë jetë të ngjashme me grykën e ferit që ndjer gjithmonë tym e erës së keqe të squfurit. Shumë shenjtorë kanë folur për këtë varësi diabolike dhe thyese për dinjitetin njerëzor të krijuar sipas ikonës së Perëndis, veçanërisht për krishterët e dobët që ranë në varësinë e ulët të duampirjes. Shën i kollimi tymosin e konsideron një veprim të neveritshëm. Shikoni çfarë thotë ky shenjtor. Nuk ekziston veprim më i neveritshëm nga sa të vendos dikush në gojën e tij cigaren dhe të thith tymin e frikshëm me laringun e tij dhe ta fry, që nxjerr si një furrë që digjet tymi nga goja dhe nga vrimat e hundës. Shonjani krishtadit e konsideron një tallje demoniake. Shikoni çfarë thotë ky shenjtor. Siç pasionet përbën një tallje të vazhdueshme dhe të madhe të njerëzve nga djalli, ashtu dhe tymosja përbën në mënyrë të ngjashme një tallje përkatëse. Dhe fryma e ligut u mundua që të kthejë jetën në tymosje. Kështu bëri gojën që duhet lavdëroj vazhdimisht Perëndin të ngjajë me një furrë që tymoset gjithmonë. Është e pamundur që një krishter, klerik ose laik, kur ai është përdorues duani, ti lutet Perëndis nëse mendon ndryshe gënjen veten. Atë fremi i Arizonës, një ato shënar i kove të fundit, na thot: "Ai që tymos nuk mund të përparojë në lutje dhe lutja e tij nuk shkon as në 1 cm lart. Tymosja ndot lutjen gojore." Pavarësisht se sot tregtia e duanit është një industri shumë fitimprurëse, përsëri ata që nxjerrin fitimin nga prodhimi dhe tregtia e këtij produkti vrasëtar për shëndetin e trupit dhe të shpirtit, nuk do të bëjnë prokopi, madje do dënohen nga Zoti si shkaktar të temjanit të djallit që ka mbushur botën me shumë viktira. Përsëri, atë fremi i Arizonës thotë këto fjalë të frikshme për kultivuesit e kësaj bime vrasëtare, ose që bëjnë edhe tregti me këtë produkt. Të gjithë burqerit që kultivojnë duan janë kryesisht imoral, shkaktar që gjithë këtyre mëkatarve të atyre njerëzve që tymosin dhe vdesin nga kanceri. Janë përgjegjës për vdekjen e ngadalt të konsumatorëve të duanit dhe sigurisht marrin pjesë në vrasjen e tyre të ngadalt. Nuk do shpotojnë ndonjë nga ata buq, as edhe një kur të vi momenti i apologjisë së tyre tek Krishti. Ju them shprehimisht, edhe un kam të afër buq që mbjedhin duan dhe ku nuk rash dakord me ta. Më thoshin, çfarë të bëjmë? Si do të jetojmë? Ju thash të zëvendësojnë duanin dhe kultivojnë diçka tjetër, për shembull grur, oriz. Pra, këto ishin fjalët e atë fremit të Arizonës. Njerëzit, dhe sidomos të krishterët që nuk pendohen dhe nuk e lën duanin, do dënohen nga gjyqi i drejtë i Zotit Krist, sepse tymosja është një formë e vetvrasjes. Mos çuditemi për këtë thënie, sepse apostulli i kombeve Shën Pavli na tha: "A nuk e dini se jeni tempulli i Perëndis dhe fryma e Perëndis banon në ju? Në qoftë se dikush e prish tempullin e Perëndis, Perëndia do ta prishë atë, sepse tempulli i Perëndis, i cili jeni ju, është i shenjtë." Pra, në qoftë se një e dëmton trupin e tij me anë të pirës së duanit, patjetër ai nuk dëmton thjesht trupin e tij, por siç e dëgjuam, ai dëmton tempullin e Zotit. Për shembull, në qoftë se dikush dëmton një kishë, do duket një gjë normale për juve? Patjetër jo. Ai njeri është i dënuar si nga Zoti, por edhe nga besimtarët, nga komuniteti. Por trupi ynë nuk është thjesht trupi ynë, është tempulli i Zotit, është kisha e Zotit, kisha e gjallë që lëviz dhe Zoti i ri brenda nesh. Si mund neve ta prishim këtë tempull? Prandaj përkujdesja ndaj trupit është e detyrueshme, sepse nuk është i joni, është i Perëndis. Aq më tepër ta dëmtosh të trup me ndërgjegje duke abuzuar dhe një ndërto
është dhe përdorimi i duanit, pa tjetër që ka përgjësi dhe Zoti do të kërkoj llogari për tempullin e ti, pra për trupin tënd. Si pas bulesës i nore, ata që vdesin të papenduar, me vesin e duanit mundojnë në had, nga demoni duanpirjes. Dikush që pati këtë eksperiencë në botën tjetër, e pa demonin e duanit me një cigare të madhe, që i diqte shpirtrat dhe i tymoste me erën e keqe të duanit, sa ata binin në tokë të asfiksuar dhe kjo torturë të mërshme vazhdonte pafundësisht. Personalisht vetë kam dëgjuar nga një njeri i Perëndis, që në fillim kishte një dobësi, pra si gjithë njerëzit e tjerë, kishte dobësi të pinte nga një duan, nuk pinte rregullisht, por e pinte. Por në një shfaqje që pati, vetë Zoti Jezu Krisht u shfaq edhe i tha për duanin: "Shiko në çfarë gjendje ke bërë trupin tënd." Dhe i tregoi si një skaner mushkërit që i kishte mbushur me blozën, pra me nikotinë. Dhe kjo ishte një shenjë paralajmëruese që Zoti i dha këtij njeriu të Perëndis që duhet të lidhte me një duanin sepse po shkatronte jo thjesht trupin e vet, jo shëndetin e vet, po tempullin e Perëndis. Ka shumë shfaqje të mrekullueshme nga Zoti, dhe e tërshenjta dhe shenjtorë se si njerëzit janë qortuar, siç ju thash diçka më sipër, për ta lënë duanin dhe ja të përmendim një tjetër që është e treguar për ta dëgjuar të gjithë. 23 vjet më parë, në vitin 1997, ishte e kremtja e thjetjes së Ylincës dhe Murgu Adrian u tregojnë këtë ngjarje besimtarve në Rumani. Ajo që kam përthënë nuk është një histori, është realitet. Kjo që duhet të tregoj ka ndodhur në vitin 1970 në periferitë të Athinës në një dyqan mishi të dëgjuar. Kasapi aty ishte ebre. Një ditë midis blerësve, një krishter po priste në radhë. E qenë se kishte kaq shumë njerëz përpara tij, ai po mërzitej. Pastaj ai nxitoi dhe nxori ca cigare nga një qese letre të rrudhur dhe ndezi me padurim një cigare. Pira e duanit ishte nga pasionet e tij, megjithse ishte një krishter ortodoks. Pas pak ai holli cigaren në tabanin e këpucës së tij dhe e fiku. Nën tabanin e këpucës së tij dhe e fiku, sepse tashmë ishte radha e tij në banakun e ebreut. Ai i tregoi atë që dëshironte nga mishi dhe pastaj e pa ebreun i cili në një cop druri, një dras të trash, me një sëpat të rënd, coptoj një këmbë viçi për të përgatitur si pas porosisë të ti. I kështeri që jashtëzakonisht i manitur me aftësinë e kasapit ebre, por ndërsa vështroj kasapin duke prerë mishin në copën e drurit, ai pa diçka. Të pikturuar në atë dru dhe duke parë me vëmendje arriti të dallonte fytyrën e nënës së Zotit. Ajo cop druri në të cilën godiste me inat ebreu ishte ikona e nënës Zotit, por ebreu me qëllim për treguar përbuzje ndaj krishterëve. Talli kështu me mbretëreshën e qellit. I krishteri kishte ngrirë nga Afrika. Papritmas, me vetullat e rrudhura sulmoi mbi banak, kapi ikonën e shenjtë e afroi afër vetes dha. Pastaj duke hedhur syt, ai i thiri me zemërim çifutit: "A nuk e frik pagan? A nuk e frik të tallesh ashtu me nënën e Zotit ton?" Menjëherë ai do dërgoi kurëngjin e Mikael nga lartësitë e qellit dhe do t'ju ndaj me shpatën e tij të zjartë. Hebreu, me një lloj indiferencë sfiduese, e pa dhe filloi të dridhej nga të qeshurat. I pikëlluar i krishteri mbajti ikonën në krahun e tij të majt dhe me gishtat e tij të shkurtër të fortë, me dorën e tij të djatë, e fshiu lehtë me buci copat e mishit nga fytyra e mbretëreshës son, duke afruar buzët për ta puthur. Kishte ende të krishterë në dyqan. Të gjithë ata murmuritin me njëri tjetrin të tmerruar. Në atë moment nga ikona u pa një dritë verbuese e gjallë si një copë dielli. Atëherë u dëgjua zëri një gruaje qetë për me i ton qortues, i dhimbshëm, duke i thënë krishterit: "Pse jeni kaq i befasuar? Po prej vitesh ky ebre më ka goditur me thik. Por un kam duruar. Duroj sepse është më lehtë për mua të duroj një tallje të tillë nga një ebre që nuk më njeh se nga ti, i krishteri, i cili me gojën e qelbur nga era e duanit afrohet të më puth fytyrën. Un çdo ditë drejtoj hapat e tu në rrugë dhe të mbroj nga çdo e keqje dhe ti përkundrazi. Çdo ditë më ndot fytyrën time me gojën tënde të ndyrë. Ju jeni pagan, ju ai." Zëri u ndal dhe drita u zhduk. Prandaj, kjo është një tjetër histori që ka treguar ky Murgu Adrian, dhe është një histori e vërtetë të dashur me Krishtin, shumë tronditse, pra kujdes me duampirjen, sidomos ata që i thon vetes së krishter, thon ne nuk kemi çfarë bëjmë, nuk e lëm dot duanin, e Zoti do të na i fali.
Jo. Zoti nuk ta lëron vesë dhe pasionet tona. Pa tjetër që Zoti nuk na qorton dhe na dënon me njerë. Zoti na jep mundësi, na jep kohë, na qorton drejt për na korrigjuar. Por në qovë se neve nuk do të bëjmë asgjë me përpjekje tona për të ndaluar këtë vesë të pasion, për të ajgjur këtë të janë të djallit nga goja jonë, nga trupi dhe nga shpirtu jonë, pa tjetër që Zoti nuk do jetë dakord me neve. Dhe do dënohemi si pas pabesisë sonë dhe si pas neglijencës sonë. Por, që të letë dikur cigare nuk është e letë, sepse organizmi, pas lënies së duanit, i duhet një periudhë për 40 ditësh që të prodhojë sasinë e duhur të acetit kolinës. Gjatë saj kohe, ish duanpirësve i shtohet stresi, nevrikosën dhe nga zhurma më të vogël, kanë pa gjumësi e tjerë. Pavarësisht vullnetit dhe këmbgulljes të individit, lënia duanit ka nevojë dhe arrihet përfundimisht me lutjen drejtuar Zotit me fuqinë e tij sepse Zoti na thot: "Po a mua nuk mund bëni dot asgjë. Lutuni dhe do t'ju jepet." Shën pajisi thot që të ndërpres cigaren duhet të bësh shumë lutje. Që kurse Jeron Tadeu i Votovnikas thot që ndërpres dikur cigaren nevojitet vullneti fort dhe devotshmëri. Shën Ambrozi i Optimës na thot: "Ajo që është e pamundur për njeriu është e mundur me ndihmën e Perëndisë." E vetëmja gjë që nevojitet është që të vendosësh me qëndrueshmëri që të largohesh nga tymosja, sepse ti e di dëmin që shkakton shpirtit dhe gojën tënde, sepse tymi sëmur shpirtin, fuqizon pasionet, e rëson mendjen dhe shkatron dal nga dal shëndetin trupor me një vdekje të ngadalt. Njëkohësisht, sëmundjet shpirtërore të nervozizmit dhe melankolisë shfaqen në shpirt si pasojë e tymosjes. Të këshilloj që të përdorësh terapi shpirtërore për mposhtjen e pasioneve tua, të bësh rrëfim të detajuar të gjitha mëkateve që ke bërë dhe të marrësh misteret e shenjta. Çdo ti lexosh, njohse më shumë kapitull Ngjilli, menjëherë sa fillon të shfaqet dekurajimi dhe dëshpërimi, të lexosh përsëri derisa të kalojë. Nëse rishfaqet, fillo përsëri studimin e Ngjillit. Dhe vazhdon shenjtori dhe na thot në një tjetër mënyrë. Ose në do, shko në ndonjë vend të vetmuar dhe bëj 33 metani të mëdha në kujtim të jetës toksore të Zotit e përnder të trinisë së shenjtë. Pra, këto janë metoda që ne duhet i përdorim, metoda shpirtërore, pra të leximit të Ungjillit ose shoqëruar me lutje me metani, sa herë që kemi këtë tundimin për të pirë duanin. Zoti përdor çdo gjë për ta shpëtuar njeriu mëkatar dhe duanpirës, që ta kuptojë me fjalë e me arsye. Por fatkesisht, kur njeriu nuk kupton me fjalë e qorton, thamë, duke lijuar sëmundjen e kancerit të shkaktohet nga duampirja, sepse Zoti qorton ata që do si një birë të dashur. Shikoni çfarë thot atë Efremi Arizoni për një rast të tillë. Kur kemi besimtar që kanë kancer në moshkëri, njëri tymos ndërsa tjetri jo, edhe vdesin. Ai që tymos qortohet në ndërgjegje, sepse tymosja e tij shkaktoi kancer. Ai thoshte vetes së tij: "Mirë, ta pësoj, e dia, e kam dëgjuar, nuk u binda dhe përfundimisht u sëmura." Tjetri nuk ishte këto mendime dhe nuk e vrisë ndërgjegja dhe një gjendje tjetër, por duroj provën dhe në fund duke falendëruar Perëndin. Duam pirësi shpagoj me sëmundjen, ndërsa i dyti ju nështrof vëlletit të Zotit, sigurisht që të dy janë të fituar dhe shpëtuar me ndryshimin që njeri u pendua u vlerësua me 5 në parajs, ndërsa tjeti që duroj shkërqeu duke marë 10. Pra, kjo është dhe një tjetër mënyrë se si ne duhet ta shlyem këtë mëkat, pra në qoftë se ne nuk dëgjojmë me të mirë, do dëgjojmë me pajir. Pra, do vi një sëmundje kanceroze dhe patjetër të dashur më Krishtin, kjo do jetë në dëm të shëndetin tonë, por do ta lejoj edhe Perëndia që të pendohemi për këtë mëkat të rrëfemi. Edhe ata të tjerë që kanë kusur të jenë pranë duampirësve, pra gruaja pranë burrit, por edhe buri pran gruas, e thamë që sot edhe grat po pin duhan, ose fëmijet afër prindërve, edhe ata në qofë se do durojnë dhe nuk duan kohën, edhe ata Zoti do t'ish problem. Të dashur më Krishtin, letu them dhe një të vërtet, edhe unë e kam pirë duanin në rinit time, kur dëgjova që ishte diçka e gabuar, pa tjetër që u vura në alarm, dhe ju luta Zotit, Zotit Jezu Krisht që të më ndihmoj që ta lë duanin. Dhe duke u lutur dhe me hirën e Zotit, lavdi Zotit, unë e lash duanin dhe nuk e kam pirë për shumë vitesh. Madje edhe në ëndër, për shembull kur mund të kem në një ëndër që më shfaq një cigare, them që unë nuk e pikë sepse unë nuk pi duan.
Pra, këto janë ngulitën thellë në psiqikën tonë, pra si pasioni, por edhe virtuti dhe edhe kur jemi zgjuar, edhe kur jemi gjumë, ne reagojmë. Prandaj të dashur më Krishtin, asgjë nuk është e pamundur me Perëndin. Është mirë që ata që ty mosin duanin, të mos bëhen si, si kal dhe si mushk që s'kan mend, dhe që kanë nevojë për kapistër dhe për fres, si na thuhet edhe te Psalmi 39. Pra që të kuptojnë se kjo është e gabuar, por si njerëz të arsyeshëm, të krijuar sipas ikonës së Perëndisë, të pranojnë dhe të kuptojnë se duani është temjani i djallit dhe armiku i eshtur për shëndetin dhe të marrin vendimin e t'i lutë Zotit t'i ndriçojë, t'i shtirojë nga ky vesë diabolik shkatrues, sepse e mbyllim me fjalët që vetë Zoti Krishtot, ajo që është e pamundur për njerëzit, është e mundur për Perëndin. Amin. Të dashur më Krishtin, këtu mendoj që ta mbyllim edhe bisedën për sot, për takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim.